Nga 1 prilli i këtij viti në Shqipëri do të rritet niveli i pagës së minimale. Nga 34.000 lekë që është aktualisht paga minimale, do të arrijë në 40.000 lekë, duke lehtësuar edhe pasojat e inflacionit. Kjo rritje prej 6.000 lekësh është në nivelin 17.6%, më e lartë se sa paga që është aktualisht në treg, ku do të vinë në ndihmë të gjithë atyre shtresave me të ardhura më të ulta, të cilët janë edhe më të ndjeshëm ndaj rritjes së çmimeve. Pra, qeveria shqiptare po ndjek praktikën e rritjes së pagës minimale si një mënyrë për të siguruar të ardhura më shumë personave që marrin më pak, duke bërë që të kenë mundësinë të konsumojnë edhe më shumë. Rritja e pagës minimale përkthehet si një rritje të ardhurave për shtresën që ishte më shumë në nevojë të masës që ishte në punë në me këtë pagë. Në këto kushte, kjo rritje do të thotë një rritje e konsumit. Pra, rritje të ardhurave është një rritje konsumit, këto shtresa do të konsumojnë më shumë, dhe si e tillë do të kemi edhe një lëvizje të tregut, një lëvizje të shitjes së mallrave në treg, sidomos kryesisht mallrave të konsumit. Ndërkohë, me rritjen e pagës minimale do të ketë një përfitim të dyanshëm si punonjësit edhe shteti në formën e kontributeve. Pra, rritja e pagave tani është një rritje goxha e konsiderueshme, ku do t'i atribuohet si sektorit privat, ashtu edhe sektorit publik. Duhet kemi parasysh që kjo rritje e pagës minimale nuk është vetëm në dobi të asaj shtrese që konsiderohej si shtresë e varfër, pra me pagën minimale, por është dhe në dobi të qeverisë, sepse në fund të fundit një mas kontributesh, ato kontributet shëndetësore dhe shoqërore, pra janë rreth 25% e kësaj shtese, që përsëri shkon në favor të buxhetit të shtetit. Pra kemi një përfitim të dyanshëm, si punonjësit nga njëra anë, ashtu dhe shteti në formën e kontributeve nga ana tjetër. Megjithatë, sipas specialistëve të ekonomisë, mendohet që rritja e pagave gjithmonë duhet të shkojë paralelisht me rritjen ekonomike, pra duhet të kemi një rritje të parafort pagash me rritjen ekonomike. Në vendin tonë, rritja ekonomike është rreth 2-3%, ajo rritja reale të themi ekonomisë, ndërkohë që kjo rritja e pagave tani është rreth 17%, pra një rritje goxha e konsiderueshme e pagave në këto kushte. Dhe sipas specialistëve të ekonomisë, kjo konsiderohet kjo rritje e madhe e pagave, pra 17% në krahasim me rritjen ekonomike 2-3%, përkthehet dhe si një rritje inflacionit. Pra, ne do të kemi rritje të pagave, do të kemi rritje të paras në treg, që do të thotë rritje inflacionit. Kjo rritje inflacionit do të shoqërohet me një rritje të çmimeve, sepse po ta marrim thjesht në një analizë të thjesht, ata prodhues që detyrohen që rrisin pagën minimale të punonjësve të tyre, kuptohet që produktet e tyre do kërkojnë të nxjerrin një fitim nga kjo rritje, pra do të rrisin çmimin. Atëherë rritja e çmimit mund të ndikojë edhe në uljen të themi sadopak të konsumit. Megjithatë, kjo rritje e çmimit është më e vogël se sa mendohet, pra rritet vërtet paga 17%, por nuk do të thotë që dhe çmimet në treg do të rriten në masën 17%.